يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، وأصلي وسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله عز وجل أنت أفعلن دروي أشتو سيش أمرتون أي سلامة بشندات يا دروي محمد صلى الله عليه وسلم فميل ستي شربتي ذا جثة تيرت سلت أباسوي دروبنتي دير دي ترجكين لازد ندرشون بادشين چه نيريو من كتبوت vetë ardhja e ti këtë botë është sfrorë. Andaj, njeriu kalon në për etapat ndryshme dhe në për periudat ndryshme, në për vështërsi shumë të mëdhaja në këtë botë. Sa që thot nuk ka vështërsi më të madhe. Mirë po, vështërsia më e madhe për njeriu edhe për robin është në ditën e gjykimit. Nuk ka vështërsi më të madhe se sa kur dalim para Allahut subhanuhu ve teala. A ditë kur dielli do të jetë mbi kokat e njerëzve. Saqë ka prej njerëzve të cilët notojnë nëpër njerëz të tyre. Në bazë të gjinoheve aq edhe i kanë njerëz të tyre. Ka prej njerëzve të cilët shumë kanë vujtje ditën e gjykimit. Elusme Allahun që mos t'jenë prej tyre. Po përkava dhe për tyre cilët jenë në nimetet mëdhaja. Jenë në njën e Allah të zogjel atë ditë ku nuk ka hije përves hije së ti. Por vështërsia me e ma dhe gjithashtu, për ata të cilët i kanë zemrat e smuta dhe të cilët ju ka vëvdek zemra, i cekun në këtë dënja se qëfar cilësi kanë. Mirë për në ahiret e kanë një dënim shumë të ramë. Në i tregon Allahu Azza wa Jalla në një ajetë të Kur'anit, dy grupet njerëzve të cilët kalojnë një këtë periud. Thëtë Allah Azza wa Jal, jo me tëra lë mu'minina wa lë mu'minat, jes'a nuruhum bejna ejdihim o bi ejmanihim, busharakum u ljohum. Thëtë Allah Azza wa Jal, dhëtë atë ditën e gjykimit, thëtë e i shethët besimtarët edhe besimtarët, se si thëtë nuri tyre, drita e tyre, ka me qenë për para tyre dhe brapa tyre. Nga se, Allahu Azza wa Jalla, ditën e gjykimit, atë njeri që ka besu Allahun ashtu si që do të me e besu, dhe i ka që urdhrat e ti në vend, po ja dha ka një numër, një dritë në ftyrën e ti, edhe në gjymtyrët e ti, që po ju bëj ka rrugë për xhenet. Nga se pasi që të gjykohen njerëzit, po vi ka arada me kalu urën e siratë. Mirë po thotë Allahu Azza wa Jalla ka me e pru një terë aq të madhë sa që nuk mundet me e pa kërkush, për e veç besimtarve cilët e kanë qitë nurin që Allahu Azza wa Jalla ka dhënë këtë dynjo me imanin e tyre. Nuri i imanit që e kanë besimin e ti në zemrën e ti thotë ka me i bo dritë në ditën e gjykimit. Jo me kara në mu'minin e vë mu'minat jesë a nurëhëm, thët, kamë ndryqu, thët, nuri tyre, drita e tyre, në mes tyre, prapa tyre, thët, në bazë të imanit dhe veprave që i kanë në këtë dynja, atë që dhe kanë dritën në ahiret. Thët, ka prej njëzve që e ka dritën, thët, për nga mire sallallahu alaihi wasallam, sa qyteti San'a i Jemenit, e ka cikë me emën, që është kërë qyteti i Jemenit cëdëm, thët, pa që e ka dritën e madhe. E ndryqon për rrethën dhe krejtë. Pse? Imani ti i fortë.
Ka prej njerëzve që thot, ka drit sa me pa për para veti, dhe sa me janë dryshu rrugën. Ka dhe prej tyre që heri shukët, heri ka dhe drita. Thot, munafikat, dyftyrshat, ata kësiret jenë mënu me mashtru Allah në ditën e gjykimit, thot, Allah ja vjet një drit të rejshme. Ja vjet një drit të rejshme, thot, edhe hecin pas besimtarve. Thot, pa prit, mas thot, vjen një erë fuqishme, një frymë fuqishme, thot, edhe ja u fikë, thot, dritën. Qa thot Allah në pra? Më njëra ajetin surën, al-Hadid, ajetin në mdhejt, dhe mdhejt, dhe mdhejt, thot, jo me të rol munafiqine o munafiqat, thot, jekulune li lëdhina amon dhuruna nëkte bismin nurikum. Qa ju thot, pas ju fikët drita? Thot, o besimtar, munafikun, më thonë, ata cilët kanë qenë dyftyrsha, thot, ju thuj besimtare, pret na, thot, neve, dhe të marmi prej dit, dritës t'juve, dhe dim pas juve. Qa ju thuj besimtare, thot, ki lërgjirë u ara, e kun feltemi sunura. Thot, këthe në brapa. Disa komentatorë të Kurani thuj, këthe në brapa në dynja dhe njëherë. Disa tjerë thuj, këthe në brapa, thot, dhe gjani nuri, prej aty ku nisëm. Kosa këthe e në brapa, thot, Allah, fëdhuri bebejnë, hëm visurim. Thot edhe është të bënu një muri me styre. Dhahiruhu fihi rrahme, o batinuhu min qil fihi min qibelihi l'adha. Thot, ka ona e besimtarve këj mur ka rahmet edhe mshirë, dhe se o gjeneti pastaj, dhe se onën tjetër ku kanë metë dyftyrshat, ata të cilët jenë mundu me rajtë Allah në zëgjerë, dhe pa besimtarët të cilët nuk e kanë bënsu Allah, thot, besin në dënim. Edhe që ka thoi? Thot, elem nekum maakum, thot, ju thoi besimtara e ka shpolimizohet. Thot, a nuk kemi qenë me juve, thot, dynja? Besimtarët e thoi, bela, walakinnekum fetentum enfusekum, wa të rabbestum, wa rëtëbtum, wa gërratkum el emani, wa hëtë e gja emrullah, wa gërratkum billahi gërur. Thot, po, thot, kini qenë me neve, mirë po ju ka mashtru, thot, munafiklak e juve, ja u ka prish shfejen, dyftyrsia juve, jeni shfaq musliman, besimtar, ndërsa në zemër kini qenë munafik, dyftyrsha, pa besimtar. Thët edhe ju ka mashtru, thët dynjaja, thët edhe kini qenë prej atyre të cilët gjithmonë kini mendu keq për musliman, edhe kini thonë, do shta kam i zoni kobizi. Thët edhe ju ka mashtru e mashtrimi shejtani që ju ka dhonë shpresat kota. Kjo, thët, është humbja juve. Andaj i vëzër të ndeshëm besimtarë, me njëherë ajeti tjetër që i vjenë pastaj, Allahu e vjenë dhëtë, elem jetni një ledhine, amanu, en tëkhsha kulubum li dhikri Allahi, wa ma nëzële min el haq. Pastaj Allahu i pasi në i sëqaran, këtë qështje të tyre dy grupeve, në ditën e gjykimit, në urën e siratit, ku grupi pari në besimtarë, musliman të cilët e kanë besu Allah në hakikat, këtë dynja, ja u ka dhonë Allahu dritë, nur, ju ka bëva tyre në ditën e gjykimit. Thot edhe grupi tjetër cilët menzi s'kan prit me gjithë ndë një keqe më muslimantë dhe islamin e që ju në shfaq muslimantë cilët nuk kanë qenë, thot Allah vë elem jeni lille dhina, amanu en tëkhsha kulluhu në lidhikri Allah. A nuk ka, thot, koha që me u dritë zemra me këtë Kur'an edhe me këtë fejtë Allah vë zëmëgjën. Ibni Mes'udi radiallahu anhu thot, Wallahi dhe të kjo ajet ka zbritë, që elem jetni li ledhine amenu, a nuk është tartë koha që me udrit zemrat edhe me uzbut zemrat me këtë Kur'an, thët, 4 vjetë mas e kena pranu islamin. Veç 4 vjetë mas e kena pranu islamin, thët, Allahu Azzawajal të ka zbrit këtë ajet. Ndërsa na jemë, 1436 vjetë pas hijretit, 1450 vjetë pas ardhis për nga meri sallallahu alaihi wasallam, a nuk është tartë koha Allah zë të ndërshëm që t'i këthejemi fejë sallallahu alaihi wasallam. A nuk është darë koha që të zbutën zemra tonë me këtë Kur'an edhe me këtë fjallë të Allah? A nuk është darë koha që të fillojme dhe të bëmi muslimat dhe rëshëm? A nuk është darë koha që të ilomi gjinohat dhe të fillojme ata cilët duke fali 5 vaktin me i fali 5 vaktin dhe namazin? Ata cilët duke kanë agjeru Ramazanin, me fillu me agjeru Ramazanin? A nuk është darë koha, a nuk është darë koha shumë se në kemë për të thamë? Sepse ditër e gjykimit, mës të rejna, mës të rejnë vetë vetë. Punët e tona janë ato, ose kanë me në ndryqu rrugën për gjenet, ose kanë me qenë terë për rejnë. E ma mirë t'i bimë vetit masë në këtë dynjo,
Mos ja bën vetit rrafsh e asfalt pa kon hiç. Me thonë unë kam zemrën e mirë se e cekum kush e ka zemrën e mirë. Zemrën e mirë thirë zonë hajale salal vela, kalon rreth xhumas dhe nuk vjen xhami thot zemrën e mirë. Zemra është e ndryshme. Do të më qute te kollaçi me flak me ja hek ndryshkin, se ndryshi si hekët. E kjo zemër veç me teubë, veç me pendim të Allahut ose zëri e ke ndryshkin. Veç me kthim te feja Allahut e ke ndryshkin. Veç me obligimet që ne ka dhënë Allahu azza wajel do i kryej ato, hjeket ky ndryshkë dhe hjeket ky keqi. Atëherë bëhet zemra e mirë, andaj vëllezër të ndeshur, por asia jo është sot. Për mua dhe për gjithë juve, ti kthehemi fesë Allahu azza wajel. Ky nur, kjo dritë, na ndriçon neve ditën e gjykimit. Mos jemi për atyre të cilët thojnë pastaj besimtarëve prit na edhe neve se na jena. Ja, sini. Jeni kon dënjo. Keni rajt, na keni rajt neve, se na nuk dim që akon zemrat e njerëzve. Mun me qenë, bëshë të shopi ma ingush, do shatë dynjo. Mirë, po Allah, azo gjenë, nuk shikon në të firë zënëmin e njerëzve. Shikon zemrat e tyre. Aje din se që ka po zemrën e tija, ka qenë besitori vërtet, apo jo. Andaj, tijem për atyre të cilët punojnë, tijem për atyre të cilët e falmi namazin, tijem për atyre të cilët e agjerojnë namazonin, bojmë veprat mira. Largohem nga shirku, nga hasedi, nga zilia, nga keqja, nga urrejtja, nga nervozat ndryshme. Ti kthehemi fjesë Allah të zëvëgjel, e të shpresojmë që Allahu subhanahu wa ta'ala na i ndriqenjeve rrugën ditën e gjykimit, sepse vallahi, gjëse nuk ndodhë ndriqimi ju në ditën e gjykimit, më zvet për neve, më zvet për neve. Andaj e lusmi Allahu subhanahu wa ta'ala që të na i ndriqoj rrugën tonë bisirat, jemi prej atyre cilët e kalojmë në rrugën e siratit, urën e siratit dhe shkojmë në xhenet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mos na bëj prej atyre cilët janë në humbje, prej atyre cilët i mashtron dynjaja, prej atyre cilët janë që e rrejnë vetveten këtë dynjë, por ti kthehemi fesë Allahut, ti bin vetit mas edhe të shikojmë se ku janë punët tona dhe veprat tona, e jo llafet tona, nga se fjala pa veprë është e kot. Gjithashtu deklarimi se unë jam musliman vetëm me një fjalë. Lëzër, është shumë rëzit, andaj t'i këthejmë i fjesë Allah, t'i krymë i obligimet e ti, dhe t'ndalohme nga daresat e ti, e kullu qavli hadhe, wa astaghfirullah li, wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin, innehu huwal ghafurur rahim.